Not, volejbol, basketbol, vrapim, futbol e çdo lloj tjetër sportive. Kuriozon dhe rrit interesin e mira e qytetarëve për të ndjekur ekranin e shqiptarëve. Vajzami, që nëse jeni të reja dhe të vogla, do të thoja, dua të di sa e ndiqni radio televizionin shqiptar. Ke sportet, më shumë unë kam ndjekur sportet për vetë RTS-h. Radio RTS-h kam ndjekur më shumë ke sportet, volejbolin, futbollin, sidomos pjesën më të madhe, edhe notin po. A ju pëlqen? Po, pa tjetër që po, sidomos këtë kohën që ka qenë Europiani, njerë kemi ndjekur vazhdimisht shumë. Po tani me lojrat olimpike, ke ndonjë sport që të pëlqen më shumë nga? Volejbolli. Është ajo që ndoshta jam tik shumë e shkurtër, po volejbolli jam shumë e mirë. Po, për Luiza Gegën nuk do bëni ti. Po tjetër që po. Ja. Mbrezi që i na rrit me radio televizorin shqiptar. Lajmet e Shqipërisë, pak sportin, futbollin e Shqipërisë. Rrjeti i radiotelevizionit shqiptar përveç lajmeve 24 në 24, larmishmërisë së programacionit, nga ato për fëmijë, emisione zbavitse, kulturë, roze, deri tek emisionet e aktualitetit, sjell për shikuesit e saj, edhe garën shumë dimensionale sportive, si një trashëgimi e ruajtur me fanatizëm që nga lashtësia. Monitorët e shumicës së bareve dhe restoranteve në kryeqytet mbajnë vetëm një logo, ato të radiotelevizionit shqiptar. Me nisjen e lojrave olimpike Paris 2024, të gjithë sportdashësit janë fokusuar drejt ekranit të RTS Sport. Por ka edhe një arsye thelbësore se pse është ekrani që ka pushtuar rrugët më të famshme në Tiranë. Filozofia e lokalit tonë është sport edhe birë, dhe me që në datën 26 shkori ka startuar lojrat olimpike Paris 2024, ne kemi munduar të transmitojmë çdo ditë, në çdo orë, çdo sekondë që ambienti jonë qëndron i hapur, të gjithë lojrat olimpike, ato që mundson RTS Sport. Shohim që kemi një masivitet dhe goxha interes për ambientin tonë. Ju ndiqni të njëjtën praktikë përgjithsisht me të gjithë evenimentet sportive. Besoj dhe logoja e radiotelevizionit shqiptar i bie që të jetë shpesh në ambientet tuaja. Përgjithsisht po, kryesisht radiotelevizionin shqiptar dhe RTS Sport mundson shumë kategoritë ndryshme të llojeve të sporteve, dhe ne e kemi ndjekur si praktikë për të transmetuar çfarë do lloj gjëje dhe çfarë do lloj ndeshje që klientët e kanë të domosdoshme për ta parë dhe për ta shijuar. Radio Televizioni Shqiptar mbylli një sezon me emisione që thyen rekord në shikueshmëri, duke bërë edhe një herë si dikur ekranin më të dashur për gjithë shqiptarët kudo që janë. Ku na ndiqni? Ku jetoni? Në Holand jena.